Në Fira, kush s'e di për Klodin? Lasagna e tij, të gjithë po e lypin. Në mëngjes, s'mbetet një fije. Dy tavolina tufa njerëzish si hije. Shefa tjerë kokën po e kruajnë. Si ka mundësi, ç'po gatuan? Shije që përplas në univers. Të gjithë e han, askush s'flet për kthesë. Gjithë qyteti në radhë për një kafshatë. Por çfarë ka brenda, asnjeri s'e di fat. Gjithë qyteti në radhë për një kafshatë. Por çfarë ka brenda, asnjeri s'e di fat. Shef Klodi, mjeshtri i lasanjës, sekreti i tij, po dridhet kazavana. Një shije aq e thellë, aq sublime, por zemra ndalon kur e kupton krimin. Shtëpi plot aroma, kuzhinë si tempull. Thika e tij shkëlqen si një engjëll. Por mos u mashtro, është një demon. Në tigan fati yt po rrotullohet sonte. Mish që s'gjen në asnjë treg. Një përbërës që të fut në djeg. Mon.